nuk ka pas marveshje që ka dëmtu më shumë subjektivitetin ton ndërkombëtar. Kjo marveshje e cënon sovranitetin ton shtetëror. Kjo marveshje tashmë e ka shti Serbin mrena. Si që për e shohim, shpresoj që mjetet demokratike na mjaftoj neve si opozit me ju ndalë, por për tutna që jo. Dhe qeveria jon arriti përfundoj në një marveshje jashtëzakonisht të dëmshme në Bruxelles. Marveshja kjo e parë e qeverisë Kurti e arritur me Serbinë, marveshja e cila i legalizoi targat KM, PR, PZ e të tjera, pra që i lëshon qeveria e Republikës e Serbisë për shtetarët e Kosovës. Ju kujtohet para 2 javëve, shohu kryeministrit me ato tabelat që si zgatën ma shumë se 2 javë. Ku përfundum sot? Sot jemi me këto targa. Pra këto targa lëshon nga qeveria e Republikës Kosovës për Kosovën, tashmë legale. Pra tashmë qeveria Kosovës ka pranu që këto targa të lëshohen për Kosovën. Unë si qytetari Kosovës, kur e regjistroj veturën dhe vendos targa, i paguaj tatim qeverisë Republikës Kosovës. Pra kujt i paguajnë tatim këta qytetarë të Kosovës që i marrin këto targa? Kujt? I paguajnë qeverisë Republikës Serbisë. Kjo është hapi parë. Kjo është hapi parë që keni fillu me implementu zajednicën me kompetenca ekzekutive. Kjo është domi më i madh që i keni bërë Republikës Kosovës. Për 2 dekada nuk ka pas marrëveshje më dëmshme se sa kjo që sot e kemi.